E qartë, dua të komentojmë së bashku, zoti Shëholli, edhe një çështje tjetër që vjen nga vendi fqinjë, nga Republika e Maqedonisë së Veriut. Presidentja e sapo zgjedhur Davkova në betimin e saj në parlament ka përdorur emrin Maqedoni dhe kaq ka mjaftuar për të rindezur debatet e vjetra. Ndonse ka një shpjegim nga ana e diplomacisë maqedonase. Në këndvështrimin tuaj, është i qëllimshëm nga ana e presidentes së re? Po, partia VMRO DPMNE është parti pro-ruse dhe pro-serbe. Mm-hmm. Dhe ne po, nëse e shifni një farë relievi i caktuar, dhe unë besoj që kryeministri Rama në mënyrë të jashtëzakonshme ka vërejtë këtë çështje, e keni në Maltëzi gjithashtu kishën ortodokse serbe, me partin që ullheqë parlamentin, Republikën Serbe në Bosnjë e Hercegovinë që po bën probleme të përditshme, dhe tash VMRO DPMNE. Po, ajo që ka të bëj me këtë dhënjën e betimit të kësaj zonjës presidentet Macedonisë e Veriut, unë besoj që kur te vullos dhe kur të vendosit vulla në dokumentet të cilat ajo do t'i nënshkruaj, atë shkruan Macedonia e Veriut. Pa. Dhe kjo ka qenë vetëm për konsum të brendshëm që ajo ta tregoj, për ndryshe nëse këtë veprim e bën ajo do të hynë në sankcione pa tjetër Macedonia, sepse është në nënshkruese e Prespës. Po, mendoni se ky incident diplomatik do të shuhet? Do të qëndroj deri këtu? Do të arrij deri këtu? Nuk ka rrugdalje tjetër. Macedonia e Veriut e ka emrin e vetë dhe ajo nëse devion nga kjo çështje do të jetë e sankcionuar në mënyrë rigoroze prej Bashkimit Evropian, dhe besoj që Macedonisë së Veriut kjo nuk i shkon për shtati, sepse tash është bërë një ndryshim qeveritar, ata duhet të punojnë dhe të angazhohen për hyrjen NATO, për liberalizimin e vizave kanë fitue, Bashkimin Evropian, këto janë qëllimet kryesore. Nëse ka devijim nga kjo rrugë, jam i sigurt që ata do të sankcionohen nga Bashkimi Evropian.